Korça prej vitesh është kthyer në një destinacion të fundjavës, jo vetëm turistik, por edhe kulturor. Vizitor vendase të huaj ndalen në objektet e trashëgimisë dhe shfaqen interes për t'u njohur me këtë pasuri. Një nga muzeet më të veçantë që ka ky qytet është Muzeu Kombëtar i Arsimit, dikur shkolla e parë shqipe, e çelur 137 vite më parë nga patriotët shqiptar. E rëndësishme që ta njohin kulturën në vendit tyre, përpara se të shkojnë edhe të eksplorojnë shtetet e tjera, duhet njohin gjurmët tona, kjo është shumë e rëndësishme. Vim nga Laçi, nuk mund vinim në Korçë pa vizituar këtë shkollë që është shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët, që është hapur në vitin 1887. E kemi studiuar në përlën të ndryshme, më pëlqen vërtet. E pa që vim këtu, edhe më duk shumë ndryshe, vendi është i bukur. Për shtypjet më të mira për këtë muze, i kanë darë dhe disa mësues nga Greqia. Kaluam një eksperiencë të këndshme këtu, ne vim nga Greqia dhe jemi mësues. Jetojmë këtu dhe shpesh herë ndalemi për të vizituar muzet e qytetit. Ky është një nga muzet më të famshëm në Shqipëri dhe është shumë interesant. Ne duam të njohim një pjesë të historisë dhe shkolla është një pjesë e rëndësishme e saj. Me interes nga vizitorët që ndalen në Korçë, janë dhe muzet e tjerë si ai kombëtar i artit mesjetar, Muzeu i fotografisë John Mili, Muzeu Oriental Bratko apo Muzeu Arkeologjik, të cilët ruajnë identitetin dhe kulturën brenda çdo vepre të ekspozuar në ta.